Një 37-vjeçare rumune është ekstraduar nga Gjermania drejt Shqipërisë. Shtetësia rumune është dënuar në vitin 2022 nga gjykata e Tiranës me 5 vite burg. Ndaj saj rëndon akuza për mashtrim kompjuterik, ku dyshohet se ka përfituar 33.500 euro duke mashtruar nëpërmjet emaileve fiktive. Në njoftimin e policisë bëhet e ditur se në vijim të bashkëpunimit me partnerët ndërkombëtar, me objektiv lokalizimin, kapjen dhe ekstradimin e shtetasve të shpallur në kërkim ndërkombëtar, u finalizua procedura për ekstradimin nga Gjermania në Shqipëri të shtetases rumune Aurelia Bratianu, 37 vjeçe. Ajo kërkoi ndërkombëtarisht sepse gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë në vitin 2022 e ka dënuar me 5 vjet burgim për veprën penale mashtrimi kompjuterik. Gjatë periudhës mars-prill 2019, ajo përfitoi rreth 33.500 euro pasi mashtroi përfaqësuesit e një shoqërie tregtare shqiptare në fushën e shitblerjes së pjesëve të automjeteve, duke i dërguar emaile nga llogari me kredenciale shumë të ngjashme me kredencialet e llogarive të bashkëpunëtorëve të shoqërisë së shtetit. Zbardhja e kësaj skeme të mashtrimit kompjuterik u realizua fal bashkëpunimit të ngushtë ndërmjet policisë shqiptare dhe autoriteteve të Mbretërisë së Bashkuar.